pëmë juridike, ne, që unë të flasë me ty për këtë gjërë, ka bë 375.000 dolarë, këtë nësa ka bëhe tenderi sekreta, këtë nësa që hera parë që të gjoj, unë nuk kam për të mos hetu tendera, të se kam thonë kur, lexoj, nuk e gjenë asë një rast. Sepse kryeministri... Po jo, jeni për të hetuar kryeministri? Jeni ju për të hetuar kryeministri? Për të nxjerë dhëmbët, more, jo për të... Unë për them më shumë se sa për të hetuar. Po them për t'i kërkuar hesap nga mëngjesi deri në darkë, çfarë bën më zotëri? Për mua, ma, për këtë vend, për këtë popull, çfarë bën? Çm duhet mua ka takoj atë me Gonigalin apo në qoftë se në rastin e me Gonigalit ai e ka përdorur për t'i aftuar të popullit vet, patjetër. Patjetër që meriton një. Patjetër që meriton. Jo, po ka bërë për të, ka bërë për të ndihmuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për t'i aftuar të popullit të vet edhe nga mëngjesi deri në darkë sepse do që të vetë në pushtet 16 vjet siç e ka thënë. Argumenti që një kryeminist ka korruptuar një punojës një shërbimi tjetër ka shumë kombe dhe shtete që ja do të rrokasin kryeministrin. Dakor, sepse gjithë betejë e shteteve sot është kush ia fut shtetit tjetër. Unë nuk e besoj që ne ja kemi futë Amerikës, nuk diskutohet, por nuk kam shku në deri në këtë nivel, por jo deri në këtë nivel, por kam një përshtypje që duhet shosh nivele, por që unë ti them ti tash, hajde hyn burg se ke korruptuar atë, jo vallaj, zoti ja ke lënë. Po nuk ka lidhje me atë, nuk ka korruptuar atë. Edi Rama ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndryshe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rezerva e shtetit me siglën sekret, me mungesë dokumentacioni thot KLSH. Pra institucioni që ti e ke ndërtuar, ky njeriu ose këta njerëzit që janë në pushtet kanë shuar 375.000 njerëz, 375.000 euro në mënyrë të jo të drejtë. Euro janë shumë pak për sa ka bërë Edi Rama me paret tona. Dhe në qoftë se është pra ne duam ta hetojmë ose të kërkojmë hetimin se ne nuk jemi prokuror më buri vetë, se duam ndajmë edhe këtë punë tani. Që duhet kërku hetimi një zyrtari, qoftë dhe kryeministri, për, jo për 300, jo për 300 euro. Me batutën it's over, nuk është t'i kërkojmë. Jo, it's over, në raport me Amerikën. It's over, it's over, do me të merë fund. Merë fund, hani, atje, barin, bëllën i s'gjupin, edhe një ratë është ajo. Të lutëm, në raport me Amerikën, it's over. Në raport me Shqipëri, pra duhet të mbyllim hesabin me Amerikën, që mbase zjot me qik truri, ose i shqiptarve heqin pak atë truri në gomarit që ua ka futur Edi Rama. Vjetë, 11 vjetë më rralë, trugo marri u ka hedhë, dhe hedhin votën, ja hedhin votën shqiptarët. Me lek, pa lek, së mdu të fare mu, ja hedhin votën. Ja hedhin votën, së mdu të fare. Nuk mund të mos në duhet neve, se ne nuk do jetë 800 jetë. Dhe këto shqiptarët, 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 dhe këto shqiptarët e mi, edhe të tutë, dakord, që nuk pranojnë të bëjnë punën e tyre, votën, asë tjetë asë kanë dorë, votën, e hedhin qesim, si pas qefit, si pas legve, si pas interesit, dhe kërkojnë që t'ua bëj punën dikush tjetër, ta në maskarej, unë i pari, gjithë në këtu. Kjo s'flet për shtetë formim, kjo s'flet për kom, kjo s'flet për shëshëri, kjo s'flet për maskarallëk, t'akord? Dhe kjo duhet thënë, Adi, pa tjetër që duhet thënë. Si mund t'ja kërkojnë përgjësin ti me Amerikës? Që mund ka Amerika këtu më burë? Që në Amerika këtu në të historima? A vjetë qeveria, si derri? Po, pa tjetër, hajtë nalimi me vjetët. Po që janë 300.000 euro, më? Po këta e kanë 300 milion euro, më burë edhe. Nuk e kuptan të që apë, 300 milion euro është i këtu, në këtë qeveri. Nuk ka kuptim, më fare, i që zë. E ti tisa është borgji, vetëm nga arbitrajët, në është 2 miliard euro, më burë. Që vinë qartësisht në vendimet e ka burët e Edi Ramës. Miliarda euro. Qënë me goni, kjo është një historikot, e ka raport me Amerikën, e përsëris. Qiko, unë nuk mendoj se ka në Shqipëri një obsesion për me goni, jo, jo, për Amerikën, si kurse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk pati obsesion për maskaradi që kishte për Al Capone, e futën në burg për taksat, i gjetë një element. Qiptarët e Republikës e Shqipëris vdesin për Amerikën, kjo është fakt të mbajnë, over e kanë. Kaq, sepse nuk pranojnë të janë shqiptarë, flasin gjithë si Amerikanë. Jo mërë, jo mërë burë edhe. Në këtë pjesë të fundit të intervjusës,